Ndodhem këtu përballë rrugës Nurikello. Siç e shikoni, aty është hedhur asfalt elektoral në këto ditët e fundit. Nuk ka asnjë projekt të Mifield. Nuk ka projekt fare. Nuk ka asnjë tabel. Ky është gjë tjetër veçse është një truk elektoral. Një truk elektoral i Edi Ramës, i Erjon Velidh, i Ogerta Manastiliu që mendojnë të gënjejnë banorët e Tiranës dhe banorët e njësisë administrative numër 9 dhe numër 11. 8 vjet i kanë lënë në balç. 8 vjet i kanë lënë mes gropave dhe ujrave të zeza, pa kanalizime, pa ndriçim, pa pastrim dhe vetëm 2 javë para zgjedhjeve vinë dhe fyen qytetarët e Tiranës duke i trajtuar ato si dele. Përveç si një truk, ky synon që të mashtroj pra qytetarët. Asfalti dhe punimet elektorale janë një krim zgjedhor dhe si tillë duhet të hetohet nga prokuroria e posaçme antikorrupsion SPAK. Personalisht e kam kallëzuar këtë krim elektoral në SPAK. Edi Rama, Ogerta Manastiliu, Erjon Velia dhe çdo drejtues apo punonjës i administratës publike duhet të mbajnë përgjegjësi penale për këtë asfalt elektoral, për këtë krim zgjedhor, i cili hidhen natën në ilegalitet, pa projekte në rrugët e Tiranës, duke shkaktuar më shumë probleme se sa duke zgjidhur hallet e Tiranës dhe pra hallet e banorëve. Në vitin 2021, njerëzit nuk mund t'i bësh për budalejnë, për një grusht votash më shumë. I kanë braktisur 8 vjet pa punë, pa rrugë, pa ndriçim, pa gjelbërim, pa ujë, pa shkolla, pa shëndetësi falas, pa legalizime falas. I kanë vjedhur, kanë abuzuar në mënyrë marramëndse për 8 vjet dhe tani po duan t'i mashtrojnë sërish me asfaltin që i prishet e i del boja për pak ditë dhe gjendja bëhet akoma më e keqe për banorët e Tiranës. Kjo duhet ndëshkuar, do të ndëshkohet me votë të datën 25, në bazë datës 25, çdo përgjegjës do shkojë para drejtësisë.